Njësia vendore kujdesi shëndetësor na bën me dije se numri rasteve aktive në Pogradec është 53, të hospitalizuar 0. Numri personave të izoluar është 53, të shëruar në 24 orët e fundit është 6. Nga data 19 deri në 23 prill, tamponat të kryer në total janë 89, nga të cilat 7 janë PCR dhe 82 janë teste të shpejta. Raste pozitive me COVID-19 gjatë sa jave ka rezultuar 23 persona. Burime zyrtare na bën me dije se nga java në javë ka ulje të infektimeve me COVID-19. Njësia vendore kujdesi shëndetësor vazhdon bashkëpunimin me policinë në lidhje me monitorimin e personave të karantinuar dhe bashkëpunimin me mjekët e familjes në lidhje me gjendje shëndetësore të personave të prekur nga COVID-19. Sektori i epidemiologjisë vazhdon me hulumtimin vatror si dhe evidentimin e kontakteve të reja.